Po, familja ime më ka komunikuar që duhet të dalë urgjentisht nga shtëpia e Big Brother të ndërpres këtu rrugtimin tim për çështje gjyqësore. Dhe në qoftë se e bëj mirë këtë mision, do vi të më takoj vllai ime do ma bëj. Për zotin, do ma bëj. Shtjet. Mami o vllai. Vllai se mami se besoj që vim. A do më vijë vllai, për zotin. Ti më quro, kisha shumë nevojë. Së më besoj. Edhe qa do vijë aty në Prime. Unë nuk dua të qaj në Prime. Qaj këtu paktën. A ndodhe diçka? Lutem. Mujna më të mund diçka. Besoj se do të dalë. Ma, pse? Jo, se një kështu si. Jo, se që një kërës. Prit. Nuk e një që ndodhur. Pero më tha familja ime që duhet të lë shtëpinë për një çështje gjyqësore. E nuk e soqam. Nuk e di, ato më thanë kështu, po unë nuk e di. Në qëpë se është në një që tjetër. Kam shumë frikë. Kam hallin në mesës një time. Kam i natë në binë për qarë, më janë keqë. Apo në të kësha pu? Si. Të që të dreqë. No. Unë me të atë më të keqë, se vetëm ajo që më shqetëson. Po ti e me ndonë, sanet nuk duhet, të shashë me Do lësh të shtëpinë nesër. Po ti mund të dalësh për një arsye komplet tjetër, jo për atë që mendon ti. Nuk do të lini në këtë gjendje, o Dolce. Nëse unë ja kam kalu me vërtet shumë mirë, kisha shumë nevojë të rria. Po rri mos na thyr lam të mirën akoma në prit. Unë djeva keq. Unë djeva keq se në fillim mendova se kishte në një gjë serio, në një gjë të frikshme. Misioni është mision e duhet ta kryesh deri në fund. E do, more. Entro, non devi piangere. Per favore. Apo ju shqetësoj pak? A më dëgjoni apo jam hije unë Non devi piangere. Capito? Non duhet të qash, pse qati? Kur të rësh me një person 24/7, kur të bëjsh që me të, të ish me të, të rësh me të. Po mirë, mami, që dhe ka kjo? Ne. A mojë ty s'kom pa kur që shtë? Kur kush më ka po që Kur njët, kështu që qëtashti na hibin 100% që nuk është veç pëlqim. A mu s'duhet me prej kur s'duhet. Ndryshon gjatë që edhe nëse në vëtos, Adin. Come on, e di. Hej, lutem. Ti du të më nej këtu për ta, që të që tjetë. Nëse vllai i madh më dha një mision për të bërë, normal që do ta bëja, do ta çoja deri në fund. E bukur e keq që ishte, më erdhi për të qarë se
Normal e ngarkuar shumë jam nga gjërat e mia jashtë. Edhe normal që më vinë për të qarë në çdo moment, po nuk qaj dot edhe gjeta edhe momentin që mund të shfryja gjitha të siklet që kam.